flasim për letrën e Monaco Telekomit, ku ju bën me dije si janë 50.000 numrat të Z-Mobile, cilat janë përfshime në SIM to SIM. Pra, a është për e këni përqit ju zyrtarisht bordit të PTK-s? Pra, Leo, jo 50.000 numrat, po 400.000 euro dëmë në mujt i është bo PTK-s me SIM to SIM. Këtë dukuri e kom nëllë, unë për kështë edhe asë një s'ka posë gëzim të i kësoj pune, bashkë me dy polisë që e ndegatu më vonë, edhe disa djemë që e mbrendan për të kësë që edhe ata e ndegatu më vonë. Po, që që, une kur kom morë në Kosovë para disa mujve, për kështë e kam cikë që ta qëllimisht nuk kanë dashtë i angazhojnë njërë që i kanë posë të fakte. Ta është kypin djerë të fakte, si duket, dhe më thonë, ta kanë mujtë për djerë të fakte, sigur të i kështë angazhojnë njërë që i kanë qenë, jenë merë me mbrojtë në simtësimit në atë kohë.